Një kampionat që po dominon prap Skënderbeu dhe nuk më duket në i risi. Por Partizani në është është risia e cilë po tenton në është atë dherë momentet e fundit me bane i surprisë. Për atë që thotë Vata për nivelin e futbolit, i bi që Skocia nuk pas ka futbol fare. Se vetëm Celticu është. Jo, Skocia ka futbol vërtet. Jo, vetëm Celticu është këshu si ka vite e vite që vetëm atë bluz njofim. Edhe i bi që mos të ketë futbol. Jo, kjo dominimi një ekipi, nuk do thot që s'ka futbol, se dominon Bayerni në Gjermani. Po mos të flasim të nivele, sepse në qovë se mendoni ju me folë në anën profesionale për bol me jetë, në rallë parë nuk mendoj që eki, po fletë për nivelin skoces. Për nivelin e kuj? E shtetëve. Me që dominon një ekip, nuk pas ka nivel futbol. Të dhe që me thonë. Unë nuk u shpreja në të nërë, unë u shpreja nuk është një rrisi. Nuk du me të kundështu me, ja. Nuk për në qo se fletë për kampionatin skocez edhe për kampionatin shqiptar, shko mërë informacionet edhe flasim me kartat hapunan. Qo se si ke këto informacionet, jo se për mundohesh me folë për Celticun, me folë ti për Celticun, duhet në radhë parë me njoftë historinë ati klubit dhe mu fundë të themel. Ne jemi me i vazo me Celticun, të dishë. Po, kur të lushti me Celticun, kur të lushti me Celticun, shpresoj... Kur të lujmë, onda shofës, edhe me ekipet tjera më të forta kemi lujt, edhe nuk jemi shku me zbarit, me dignitet. Nuk jemi në gjerën e ti me danë të konkluzione, po s'kejë ti ato kapacitete me danë të konkluzione. Ti ke kapacitete me fitu kampionatin shqiptar, ke kapacitete... Kamina dhe Shqiptar. Po qa kapacitet? Ti ke lujt këtu në këtë vend? A ke një plan projekte? A ke ti një plan projekte për klubin e Skënderbeut? A ke një biznes plan? Një biznes plan? Në rrasë të ti do, a ke një biznes plan? Biznes plan Skënderbeu, ekip kampion, i Shqipnis, 5 vite. Ke një biznes plan? Sa punëtor këtë punësum, sa punëtor këtë licensum? Qa stafit marketingut ke, qa stafit... Janë vjetra këtë që pëthu ti. Po jo, nuk e se nuk i ke deklarume. Për qarë si kam deklarume? Po s'ke asë i gjatë deklarume, zëtni. Asë i gjatë s'ke deklarume. Absolutisht që i ke gjitha deklarume. Po s'ke asë i gjatë deklarume. Me që fillove këtë tem, do flasim të ti nuk e asë i gjatë deklarume. Jo, vetëm ti. Qa s'kam deklarume? Se po fletë... Po nuk ke deklarume qa bugjetit ke, kur fillon kampionatin nuk din qa bugjetit ke, gjys kampionatit nuk e din kur e ke bugjetin, dhe po flasë është i për Celticun, zotni, Celticu është ekipi parë, kampion i Evropës, mbrita një të male, dhe këtë ti nuk e ke këtë informacion, është i formum në një vitin 1888 nga një prift irlandes që i mlolli gjithë fukaret e Glasgow dhe i thapë ju api klub futbolit. Mregu, ka një rival, ka një rival Glasgow Rangers, që është klubi dytë. Qëpar do të thot kjo për këtë biset që përbëjmë ne, që kërë është kryu Celticu? Ka mundësi dhe i ka fitu kupin e kampionet, ti më thu mu është një klub. U keq kuptove, më duket. Ti më duket ke kalu dy ture në Evropë, ke kalu si ke kalu në këte situatë që është Europa League. Ka qenë grupë, ka qenë sekundë. Ka qenë grupë dhe Europa League, dhe i sekundë. Ti se ka arrit kur, dhe së gëllu me ekipet shqiptarë, apo jo? Po atë që kam arritun, ti nuk mund është me imaginu. Qa ke arritun? Atë që kam arritun, ti nuk mund është me e ledzu. Kjo është ekipi më i sukses që më gjithë historisë futbolit shqiptarë në nëse do të adishti. Atë që kam arritun, kam arrit me djesë, me sakrificë, me mund, kurse ti s'ke arrit asisem. Unë. Ti qdo gja që e ke arrit, sëpësa sistem shqiptarë, ke babingu vetëm Shqipëri. Kusë më? Po unë po të shpjegoj ty. Unë po të shpinë që se s'ta ka shpegu kush, unë po të shpegoj ty. Jëzë më smesmo nga avioni këtu, vjen nga avioni këtu, vjen se peslav e jubë avionit dhe ikë. Ajde jeton Shqipëri, punon Shqipëri se t'kemi padhe si trenjer, kemi padhe si trenjer sa i sukses shumë ke qenë. Po s'kam si me kanë një suksesëm sistemin që i kënë nërtu ti mërësëti. Si mund me kanë sistemin të një suksesëm? Si e parazit që shetë dhe në përmedja, se shetë me bosi gjo, nësë po shkëqi asë këtu, asë në Skoci, asë në Gjermani. Ku po shkëqi jeti? Ku po të shofim? Ku je dha, se e i hasë si po e shofim në Belgjik? Ku jeti? Po që e pra, rri, maj veni. Maj veni në ty dhe më skoqë, sepse ti nuk e asë jarriti në këtë vend, përveç ati futboli që ke lujtë. Atë të eqë më kapele, gjithë... Po së mund është ti me më gjyku mu, mërbur, ku shje ti? Ku shje ti që me më gjyku mu? Mos të kalim në personal, i luta. Ku shje ti me më gjyku mu? Unë. Unë s'njaf ty, një temës të kam pa, vetëm dy herë të kam taku, një herë kur ke kanë drejtor të një televizor para një 10 vjetëve, edhe herë në dy të kam taku një stadium të plaqë. Unë të kam zjerë atje në kranë. Unë një temës të kam njoftë. Ma me gjithë qështë të njëri në bërë e kamë. Mos të kalim personale, i luta. Mirë, edhe në pak mos të kalim personale, sepse do të flasim për Skënderbeu. Kota unë e bëjmë, unë e mora si shemë,
Jo, jo, unë nuk u shpreh. U ke shkuptuar dhe u bë personale. Jo, jo, unë nuk u shpreh. U them. Jo, jo, unë nuk tash. Me kampionatin skocez. Ore, kampionati skocez. Dominon Sotiku. Me Sotiku, Rison, sa vite ka kam mik jo sa të tjerat. Por Takja, tash të vrim sa gjëra, më gjëra personale, kush e di kush jam, unë them në studi si Ablen se Takja, nëse se di mirë është. Përveç sportit, ka një statur tjetër. Gjithse kush ka staturën e vet, në fushën e vet. Po si është problem ta dishti, e di Shqipëria. Tani, flasim për futbollin. Flasim për futbollin. Jo, më jom po them se ta kthemi te futbolli. Më lehtë se jeta u fol për futbollin. Ta kthemi te futbolli. Po vjen ka tema që unë vend parë ne. Po vjen të flasim edhe mua s'e kupton. Mirë, shiko. Edhe mua s'do të më kuptosh. Për futbollin. Nuk ndalon as Takja, as njeri. Po jo mos ndalon, po po të shpjegoj diçka. Sepse jam pjesë e futbollit. Po nuk është e thënë të njëjtën se cilin e mëm. Zotnia, po ta pëlqen mos ta pëlqen. Siç mund t'japi ndaj me minin e vet. Mos do të një qervull. Po se dëgjoj prandaj të vërtetë. Okej, mirë. Duke besuar që më kupton, tha vetëm kaq. Ti dominimi i një klubi nuk është problem. Në gjithë botën. E lëm këtu, ishte thjesht një shkëndi, ndoshta keq kuptimi, ose diçka tjetër, perceptuar diçka tjetër, por kjo të paktën të rikthehemi tek futbolli, tek kampionati, Shkëndërbeu që kryeson